Jam Ismet Rukulli, jemi në emisionin e luleve në Agrokop për Gurmania Channel. Sot do të flasum për rëndësinë e mbjelljes së luleve. Çka duhet të dim për mbjelljen e luleve në kopsht? Cilat janë procedurat që duhet të ndjekim për mbjelljen e luleve në kopsht? Nëse kemi përgatitur tokën gjatë vjeshtes edhe ju në botë të gjitha hedhjet e substrata, plehrat, minerale edhe mihja u bone mirë, atëherë në pranverë e kemi shumë atlet të mbjellëm lullet. Shkojmë me një përgaditje faktikisht të letë, hedhjen e substratit edhe e bojmë rafshimin e sipërfaqes edhe bojmë mbjelljen e lulleve. Gjithashtu, që është rëndësishme me ditë mbjellja lullevë, është që gjatë procesit të mbjellës duhet të ruhen distancat varësisht prej llojit të luleve, duhet të ruhet distanca në mënyrë që gjatë procesit të zhvillimit lulet e kanë hapësirë të mjaftueshme të zhvillimit të tyre në kopsht. Varësisht prej luleve varet edhe distanca atyre. Kryesisht lulet sezonale kanë një distancë prej 10 deri 25 cm mbjellja njëna prej tjetrës, kur ato i mbjellum në grupe. Ne sot do të bojmë edhe demonstrimin e mbjelljes luleve sezonale. Sot kemi përzgjedhur llojin e lulës viola apo lule violca që ta mbjellum në një parcel këtu në Agrokop. E kemi edhe bacin adem i cili do të na përgatit vendin edhe do të banë mbjelljen e luleve. Baci Adem të kësha lutë mere grabujen, banë rafshimin. Spore banë të rafshimi, pasi to kanë shte mihne edhe ashte përgatitne, maheret. Banë të rafshimi i sipërfaqes së tokës, njërë që të banë një nivelizim i mirë i sipërfaqes, që kur të mbjellëm lullet, mos të ketë disnivele dhe të shkakton ikjen e ujt apo të tharjen e ndonjë prej lullet që i kemi. Mjafton deri ato, o që adem. Atëherë mas këti procesi, bëhat procesi i hedhjes se substratit. Morëm substratin edhe hedhet substrati. Njërë që lullet të kenë të kenë sa ma shumë materje ushqyse organike që të mund të zhvillohen. Faktikisht, kjo është një sipërfaqe që është e përgatitur edhe maheret edhe ju hedhë të gjitha plehrat minerale edhe substratat në mënyrë që bimët apo lullet në këtë rast të kenë materje ushqyse të mjaftueshme, po gjithsesi është e nevojshme edhe një sasi plotësuese e substratit që bimët të zhvillohen normalisht. Ashtë të mjaftueshme Baci Adem, atëherën ne do të fillojmë edhe me procesin e mbjelljes e luleve. Si që cejka dhe maheret, këto i kemi lullet violat. Atëherë këto ne do të mbjellëm në tri rende, në këtë shirit të gjelbërt, do të shkojmë tri rende. Bëhet vendosja e lulev, spari bëhet vendosja e lulev në pozicionet të caktura, edhe pasit e bëhet vendosja e lulev, atëherë edhe fillon edhe mbjellja. Gradualisht, tash Baci Adem do të shkon me mbjelljen e tyne. Tash të i kemë, faktikisht tash procesi mbjelljes, hapja e vrimes, edhe mbjellja e lulles. Niveli mbjelljes e lulles duhet të jetë rafsh me tokë, njërë që mos të jetë asë mbi si përfaqe, po asë nën, njërë që sistemi rënjur të nëse. Nëse mbjellëm më thellë, atëherë sistemi rënjur nuk do të punoj mirë edhe do të ngritet përpjet. Ndërsa nëse e lajmë mbi sipërfaqe, sistemi rënjur do të mbetet mbi sipërfaqe tokës edhe do të vjen shumë më shpejt te tharja e bimëve apo prishja bimëve. Prandaj duhet të kemi shumë kujdes gjatë mbjelljes që mbjellja të jetë në nivelin e tokës. Gjithashtu është e rëndësishme që gjatë procesit të mbjelljes të kemi edhe në gjeshjen njërë që të largohet sasia e tepërte e ajrit dhe sistemi rënjurët të ngjitet me dheun. Këto janë disa nga procedurat e mbjelljes.
Pasi e kemi kry procesin e mbjelljes, a shumë rëndësishme mu cek që pas mbjelljes gjithçysh na duhet të bëhet ujitja e parë, mënyrë që bima të filloj apo lulja të filloj shumë më shpejt të zhvillohet. Vazhdojna me ujitjen. Ujitja nuk duhet të jetë shumë e madhe, duhet të jetë sipërfaqësore. Vazhdo pacja dhe ma lehtë. Edhe kjo është e mjaftueshme, faktikisht këto janë disa nga procedurat e mbjelljes. Mos të harrojmë pra procedurat e mbjelljes të cilat janë më të rëndësishme. Procedurat më të rëndësishme të mbjelljes janë që toka të jetë përgatitur mirë, të ketë të hedhura plera minerale dhe organike, të mjaftueshme në mënyrë që bima të mund të zhvillohet mjaftueshëm. Gjithashtu e rëndësishme tjetër është që kur të mbilin lullet të bëhet nivelizimi apo rafshimi si përpoqës, që të kemi një nivel të rafsht që lullet të mund të mbilin të gjitha në një vijë dhe të doken bukur gjithashtu për sy, po është rëndësishme që kur të kryet procesi ujitjes nëse kemi disë nivellet të tyne, njëna prej tyne mundet që të mbetet pa ujë. Gjithashtu është rëndësishme që gjatë procesit të mbjelljes të mbillet në nivelin sa është sistemi rënjor, mënyrë që bima të zhvillohet, sistemi rënjor të punoj mirë edhe bima të zhvillohet mirë edhe të ketë një zhvillim të hapshëm. Proces tjetër është edhe ujitja. Ujitja është rëndësishme që të kryhet mënyrë që lullet të zhvillohen mirë edhe të ngjitet sistemi rënjor për tokë. Kaq ishte për këshillat e mbjelljes së lulëve, miru pafshëm në emisionet e radhës.